Ne kurikulën e kemi të unifikuar me Kosovën, pra të gjitha programet janë të unifikuar, ndërkohë që për tekstet, si që dini, ne për çdo lëndë dhe për çdo vit në të gjithë sistemin tonë të arsimit para universitar, kemi tre alternativa. Pra tre tekste që janë përkthime nga Oxford, Cambridge dhe Pearson. Dhe janë vetë mësuesit e çdo shkolle që mblidhen një herë në mblidhen çdo vit në fakt për të vendosur se cili do të jetë teksti që më pas do të përdoret në shkollën e tyre. Dhe ne nga kjo procedurë kemi përjashtuar vetëm abetaren. Abetarja do të jetë një unike e përbashkët me Kosovën, madje qëllimi ynë është që kjo të përdoret jo vetëm në Shqipëri dhe në Kosovë, por edhe në diasporë dhe kudo ku ka shqiptar.